Do diskutojmë tashmë në lidhje me mbjelljen e pemëve në vendin ton, marshkas edhe nga aksionet, sidomos nga Partia Socialiste për të mbjell pemë përgjatë fushatës zgjedhore dhe në studio kemi ekspertin mjedisor, gjithashtu edhe një aktivist, por i dashuruar gjithashtu pas natyrës dhe dëshiron të kemi një ambient sa më pastër me sa më shumë pemë, është zoti Abdullah Diku. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Nuk ka qenë vetëm pjesë e fushatës Partisë Socialiste e gjelbrimi masiv mbjellja e pemëve, pavarësisht se ata e kanë konkretizuar në terren, por dhe kandidatët e tjerë të forcave opozitare e kanë shprehur se pjesë e programeve të tyre do të jetë pikërisht mbjellja e pemëve, duke reduktuar atë dëm që është bërë me mira vit me 30 vitet e fundit të vendit tonë. Janë mjaftueshëm? Mundet një fushatë të rekuperoj ato që është bërë? Atëherë, së pari në koncept, çdo lloj iniciative për të mbjellë pemë është pozitive, duhet përkrahur masivisht. Por, ka gjithmonë por, varet nga koha, nga mënyra, nga qëllimi, nga angazhimi, nga serioziteti e tjerë. Të parë tanë, stërgjyshit, që kur ka filluar njerëzimit merret me kultivimin e pemëve dhe kafshëve, pra ti zbusin të përdorin për qëllimin familjar, e din mirë se ka një sezon kur duhet mbjell, kur mbjellet. Gjithë bota vepron shumë. Edhe kur pritet, kam pikërisht. Mbjellet në maj, në mesin e muajit maj, as kanë qenë as janë ndonjëherë të efektshme, as kanë qenë as mund të jenë rezultative për sa kohë që janë mbjellë jashtë sezonit. Sezoni i mbjelljes së pemëve fillon në fundin e nëntorit dhe përfundon diku nga muaji i shkurt. Fundin e muajit shkurt maksimum, e kjo është periudha kur historikisht është mbjell dhe historikisht ka patur rezultat dhe kjo është periudha kur duhet mbjell. Pra qëndimi së është mbjellja e pemëve? Absolutisht, është thjesht një show mediatik i cili don të përqoj të publiku një mënyrë të re gjasë me fushate bazuar mbi përmirësimin e kushteve ekologjike në qendrat e qytetëve ku ne jetojmë, por që në fakt nuk është se ka në impact domethënës në jetën dhe shëndetin e njerëzve. Nëse do të bëjmë një bilanc të gazeve serë, pra sa gaze serë kapën nga këto pemë mbjellë, dhe sa gaze serë shlirohen thjesht nga skorta e makinave që shëtit në përbashki duke mbjellë, është një bilanc shumë negativ. Pra më shumë emetohet më shumë emetohen gaze serë se sa kapin ato pak pemë që mbjellën dhe kur themi pak pemë, kemi parasysh që duke qenë jashtë sezonit, këto do të jenë akoma pak pemë pas pak muaj. Nuk ka shanse që të mbin apo është selektive? Janë minimale. Shanset janë minimale sepse siç thash, nuk mund të mbjellet një pemë me gjethe. Pema mbjellet atëherë kur ka sezonin e vet mbjelljes. Dhe si till, kërkon kushtet ekologjike, temperaturën, lagështirën e tjerë që të mbjellet. Nuk mund të mbjellet në çdo kohë. Është paradoksale, por ne jemi mësuar të jetojmë me këto lloj situatash, na pëlqejnë apo bëjmë sikur na pëlqejnë, na tërheqin dhe na merr kjo rutina e politikës, duke shmangur atë që duhet bërë realisht. Ndërkohë Bashkia e Tiranës e ka bërë pothuajse gjatë gjithë viteve të mandatit të zotit Veliaj fushatat her pas hersh me mbjellje. Nuk mund të jetë fushat me mbjellje 10 pemësh, 100 pemë apo edhe 1000 pemë. Sigurisht që janë mirë çdo, siç thash, çdo lloj peme që mbillet, por sa reale janë shifrat që thuhen? 1 milion pemë në Tiranë. Nuk janë. Është si të kemi këtu në studion tonë, si të fusim një elefant në të do dukej, apo jo. A nuk po themi që të fusim një macë e cila mund të fshihet tipu vetë duket, por elefanti sigurisht që duket, se është gjigant. 1 milion pemë nuk i ka shpati perëndimor i Malit Dajtit, ajo që shohim ne nga Tirana, nga qyteti i Tiranës. Pra, i gjithë shpati aty nuk i ka 1 milion pemë? Nuk i ka 1 milion pemë. Pra, është, e kemi Dajtin të vendosur diku në Tiranë me këtë lloj gjelbrimi? Është absolutisht e pamundur. 1 milion pemë. A është shpërndarë në zonat ndryshme, disa këtu, disa atje? Nuk përmbushet ajo shifrë si pas jush? Absolutisht. As 10% e shifrës nuk përmbushet. 1 milion pemë, mjaftojnë për gjelbruar dy anë të rrugës nga Tirana deri në Kopenhagë, ose nga Tirana deri afër Bagdadit, ose nga Tirana deri në gjysmën e rrugës për në Tokyo. Ta gjelbrosh në dy anë. Ka që janë 1 milion pemë. 1 milion pemë janë të gjelbrosh gjithë unazën brenda unazës madhe të Tiranës.
Pra t'i heqish palate, gjithçka vetëm mbjellësh pen. Ka qenë 1 milion pen. Po, situata si është, zoti Diku? Situata aktuale, s'po flasim vetëm për Tiranën, por në gjithë vendin. Kemi humbur shumë? Ajo që është thënë disa herë lidhur me këtë pyjeve. Pra, ne mbjellim një fidan për çdo 1.250.000 pem të djegura, të humbura, të prera atje. Të humbura gjatë 30 vjeçar. Absolutisht, pra është një lloj sikur të shkojmë me një kovuj, ta hedhim detin Adriatik dhe të presim se sa është rritur niveli i detit Adriatik nga kjo kovuj që ne hedhim. Sa duhet të mbillen çdo vit që të jetë jo një kovë, por të jetë një sasi më e madhe? Shiko, ne kemi rreth 300.000 hektar pyje të dëmtuara gjatë 30 vjetëve. Dhe nëse sa milion mund t'i bjerë paga shumë pra përsisht? I bjerë rreth 750 milion fidan. 750 milion fidan të humbur. Po, të pem të humbura. Pem, si këto që mbillen aktualisht në po, që shohim në media. Dhe që të mbillësh 750 milion fidan, më është afërsisht 1/3 e 1/4 në fal e iniciativës që ka marrë vendet e Bashkimit Evropian për strategjinë e pyjeve të Bashkimit Evropian deri në vitin 2030 për të mbjellë 3 miliard pen. Pra, kuptohet se sa shumë kemi nevojë ne për të mbjellë thjesht për të kompensuar ato që kemi humbur, jo për të patur zhvillim të tjerë. Dhe kjo pastaj, kjo sasi e jashtëzakonshme e burimeve shpyjore që ne kemi humbur për vite, ka impakte të tjera në ato që shohim për ditë, për mbytjet, rrëshqitjet tokës, dëmtimet rrugëve dhe infrastrukturës. E kjo na ka bërë që ne të jemi vendi më i eroduar e Europës, sepse mbulesa pyjore e vlefshme tashmë është dukur nga sipërfaqja e tokës, dhe si e tillë, ne vazhdojmë bëvojmë pasojat. Mesatare erozionit të Shqipëri është rreth 12.5 herë më e lartë se sa mesatare gjithë vendet të BE-s. Erozioni pikrisht për shkak të mungesës së pemve? Pikrisht për shkak të prerjes dhe djegjes së pemve që kemi bërë në vite. Kjo kërkon përveç tjerash, kjo kërkon edhe me kërkon sasi të madhe investime shtesë. Pra, sigurisht. Nëse rruga e Komit, fjala bie, apo rruga e Arbrit, apo një aksi të rrugor Tiranë-Gjirokastër, shpatët e rrugës do të ishin gjelbruara me bimësi pyjore. Mirëmbajtja kushton më pak. Po sigurisht. Sepse nuk ka rënje gurës, nuk ka rrëshqitje tokë e tjerë. Edhe kjo lloj dëmit madh ekologjik që ne kemi bërë vendit tonë, reflektohet si thua në kosto shtesë mirëmbajtjes vepra të tilla të infrastrukturës, pra rrit koston e gjithçkaje. Po mbjellja një peme ka një kosto të konsiderueshme? Sigurisht që ka, varet nga madhësia e pemës, domethënë në pyje mbjellën fidan të vegjël pyjor 1-2 vjeçar, të cilët kanë një kosto rreth 0.5 euro. Ndërkohë që fidanët e mëdhej ato që shohin në media, sepse politikanët kërkojnë që diçka të dukshme, ti ngopin syrin audiencës, por që në fakt nuk mbillen kur në pyje të tilla, mbillen në fushat e në zonat urbane kryesisht. Pra, madhësia e fidanit sigurisht që ndikon te kosto. Sa më vogël është më ulët kosto, por është më efektiv në zënë. Një fidan i vogël zën më mirë. Zën më mirë, ka mundësinë e përshtatjes më mirë më herët në tokën ku mbillet. Ndërkohë që fidanët e mëdhej thash janë për show, dhe në qendrat urbane kryesisht në qytete të tillë mbillen sepse në shumicë rasteve janë edhe me gjethe. Po, janë me gjethe, ka lloj-lloj situatash. Ndonjëherë unë nuk do të çuditesh nëse ai shoh duke i mbjellur me kokë poshtë, domethënë se nuk rekuperohet nëse nuk zën? Jo. Pra është një investim. Një fidan i vdekur është një fidan i vdekur. Ndërkohë, për sa i përket vet natyrës, nuk ka hapësi ose pemët që priten nuk kanë hapësi të rigjenerojnë vet ose aty ku edhe zjarri bie. E kanë aftësinë, pra natyra ka aftësitë jashtëzakonshme të rigjenerimit të vetës, të rikuperimit asaj që njeriu i bën. Mirë po, na ka ndodhur, për shkakun siç mund të shohim nga Tirana këtë shpatin e Dajtit, i cili ka 2-3 njolla djegur nga zjarret bashkë me malin e Priskës më së shumti. Aty ka ndodhur që 2-3 vite rresht është djegur e njëjta sipërfaqe. Tani vërtet natyra ka aftësin për të rigjeneruar veten, por nëse ti djeg lëndën organika e që bazë e jetës për zhvillimin e fidanit, sigurisht që nuk mundet, pra një fidan nuk mund të rritet mbi shkamb, apo mbi në tokë që s'ka asnjë lloj vlere ushqyese, dhe zjarri djeg gjithçka që ekziston, gjithçka që bima ka nevojë. Dhe kjo ka bërë që bimet, natyra, fidanët mos kenë mundësi të
të reinstalohen në këto zonat dëmtuara. Po, 2-3 vitet e fundit kemi pas zjarre masive në pjesë ndryshme të Shqipërisë, po kryesisht në jug, kemi pas ndërhyrjen dhe nga jashtë vendit tonë ndihmë helikopter për të kaluar këto pasoja. Ka një inventar sa ka qenë dëmi? Dihet se sa pyje janë ndjekur gjatë këtyre 3 viteve? Ne kemi kakofoni shifra, statistikash. Nëse do të shohësh atë regjistrin e emergjencave civile, do të kesh një shifër të caktuar, ku diun 5000 raste zjarri thonë atë. Nëse do të hapësh të dhënat e instatit, thonë 50 raste zjarri. Tani nëse krahason 5000 me 50, pra ajo mos përputhje është gati 100 herë. Këto institucione zyrtare. Personalisht, bashkë me disa kolegë tjerë, referohemi Agjencisë Europiane për Informacionet nga Zjarret, e cila mbulon gjithë vendet e Bashkimit Evropian plus disa vendet mesdhëut, dhe rezulton që në Shqipëri janë ndjekur 400.000 hektar pyje. Dhe përfyer në PEM, besoj nga emergjencat civile? Emergjencat civile nuk raportojnë në sipërfaqe, ato raportojnë në raste ndërhyrjesh. Pra, kanë ndërhyrë 20 raste, 10 raste, 15 raste sipas zonave, dhe kjo nuk konvertohet, si thuash, në impaktin që ka patur në teren, totalit. Pra, shifrat tilla kanë qenë dhe janë alarmante. Më e keqja e gjithë kësaj gjë është fakti që, si që dhe mund t'jeni ndini, gjithkush është ndini. Ne s'kemi parë asnjë kronik të vetme, kur në dimër bëhen punimet, apo punët, apo aktivitetet paraprake për ndalimin e, apo zbutin e efektet e zjarën në pyje. Pa, asnjë lloj mase paraprake, në gjithë botën dimër. Ka disa mënyra, së pari duhen ngritur grupe vullnetarësh në çdo fshat, në çdo zonë, thellë, malore. Kemi parasysh, ne jemi në Tiranë dhe nëse themi që ka rënë një zjarr në Shëngjergj, nëse nuk kemi njerëz në Shëngjergj për ndërhyrje më njëherë, emergjencat civile duan 2-3 orë të shkojnë deri në Shëngjergj, pastaj nga Shëngjergji deri tek zjarri atje munduan 2-3 orë tjera. Zjarri është çështje menaxhimi. Nëse e kap në momentet e para, e ke atin në kontroll. Përndryshe, agjencia pyjeve nuk ka njerëz në monitorim? Nuk ka njerëz të profilizuar, nuk ka njerëz specializuar, nuk ka njerëz të pajisur. Zjarri nuk fiket me duar në xhepa, do një zjarr fix, do një pom, do veshje, do mjete komunikimi, sepse në shumë zona janë të paksesueshme nga celulari, pra kërkon një organizim paraprak dhe gjitha këto bëhen deri nga mesi muajit maj. Pra tani duhet të kishte përfunduar situata përgatitëse dhe të ishim gati për zjarrin. Ne fillojmë e kujtojmë për zjarrin ditën që bie zjarri. Po komunitetet kanë rëndësi, pra kanë një vlerë në mbrojtjen e komunitetet afër zonave pyjore, pra të fshatrave kryesisht. Kanë rëndësi të madhe në mbrojtjen e pyjeve kundër zjarreve, por gjithashtu edhe kundër absolutisht, në gjithë botën, si në botën e zhvilluar, dhe në të kretë pa zhvilluar, komunitetet janë qelësi. Nëse komunitetet i bën alat, i përfshin, i angazhon, i bën pjesëmarrës në të mirat që ofron ekosistemi pyjor, prodhimet e dyta, bimë mjekësore, kërpudha, lënda drusore e tjerë, sigurisht që komuniteti nuk është i pa interesuar, pra sigurisht. Është gjithmonë mbështetje e madhe. Dhe është, thash edhe në Shtetet Bashkuara, edhe në Angli, edhe në vendet e Bashkimit Evropian, komuniteti është çelësi. Ai që është afër zjarrit, ai që është afër pyllit, ai është i reagon edhe menjëherë. Absolutisht, angazhohet menjëherë dhe është ndihma e parë. Siç bëhet ndihma e parë tek njerëzit, ashtu është ndihma e parë në këtë rast, pra. Prezenca e gjithkujt të profilizuar, të përgatitur paraprakisht, është shumë ndihmë e madhe. Për fatin e keq, ne skemi, ne nuk kemi 40 vjeç që nuk pushojmë një spot publicitar mbroni pyjet nga zjarri. Mos ndiqni pyjet. Kujdes kur esni në përpyje, sepse shumë zjarre ndodhen nga pakujdesia. Dikush hedh një cigare, dikush lën zjarrin e pashuar, ka bërë një barbecue apo ka ndez zjarrin, thjesht vetëm një cigare e pa fikur nga makina. Absolutisht. Dhe vetë makinat kur esin në përpyje, gjatë djegjes së karbon ndodh që hedhin, si të thuash, shkëndija në tokën pyjore dhe në stinën e nxehtë verës në korrik në ngushtë është zjarr i padiskutueshëm. Megjithatë, nga hetimet që autoritetet shqiptare kanë bërë, rezulton që kanë qenë të qëllimshme pjesa më e madhe e zjarreve, të paktën në jug të vendit. Kujtojmë që para një viti apo diçka më shumë rrezikonte kurorën e Llogaras.
Dhe ata persona që janë arrestuar kanë qenë fermerë të zonës që kanë dashur të lirojnë toka bujësore. Pra, pse vjen kjo? Ka disa rast, ka disa arsye, domethënë. Ne kemi parë një rast në Valbon, kur 2-3 vatra zjarret një pasnjëshme, domethënë. Të vendosur nga dikush që nuk është identifikuar, por duket më njëherë me sy të lirë sepse nuk mund të ketë 3 vatra në vijë horizontale përgjatë rrugës të rastësishme apo nga natyra. Ka dikush që për probleme pronësie për shembull, ku ka konflikte pronësie, ai që e sheh se po i humbet e drejta e pronës, gjën më të parë që bën i vend zjarrit. E dyta është pakujdesia, si thash, barin shumë, por edhe vizitor, gjithkusht që ecën në përpyje, një pakujdesi e vogël edhe zjarr, ka gjithashtu edhe zjarre natyror, po shumë, shumë pak, para pak raste. Nëse kemi pyje të vjetër, të paprekur, të tjerë, pra nga rufet, dozën kryesisht, ose nga hedhja e materialeve të qelqit, shishit e qelqit në natyrë, ndodhaj efekti i konvergjensës së rrezëve të diellit, cilat përkthehen në një val të nxehtësie, cilat djeg gjithçka që takon. Pra, ka raste të ndryshme, por e keqja më e madhe janë dy, pra zjarret e qëllimshme dhe zjarret nga pakujdesia. Po në lidhje me rigjelbrimin e zonave që janë humbur shumë rrim pemë, ju e thatë që në Bashkimin Evropian planifikohet të mbillen rreth 3 miliard pemë, gjithashtu e gjithë bota dhe për shkak të ngrohjes globale synon dhe ekonomia e gjelbërt është objektiv gjithandej. Në vendin tonë, keni parë në një plan konkret? Ne kishim 100 vjetorë në shërbimit pyor në janar të viti dhe logikisht dhe duhe që viti 2023 ishte viti pyor. Mirë po mësa duket, ministria nuk ishte e mirë përgatitur, kështu që ka deklaruar vitin e arshëm si viti pyor dhe shpresojmë që të ketë në i fushat mbjellish, e cila do të kompensojë sa do pak të humbjen e madhe që kemi. Ky është viti vjosës, ndoshta për këtë arsye është shtyrë një vit. Mbase, po ju keni parasysh që punë Shqipërinë nuk i planifikojmë gjatë, sepse harrojmë pastaj, kështu që i planifikojmë sot për nesër. Kështu që nëse bëhet do të jetë gjë shumë e mirë. Do të jetë vërtet diçka e mirë dhe e shpresoj që të mos jetë vetëm viti 2024, por të jetë vazhdimësi, domethënë deri në vitin 2030, duke qenë se dhe Shqipëria pjesë e konventeve të ndryshme për ndryshimet klimatike, për rujtjen e ekosistemeve pyjore, për rujtjen e peizazhit e tjetër, ka detyrimet e veta për t'i respektuar dhe për t'i zbatuar si vend antar i këtyre konventave. Në cilat zona është më e rëndësishme të mbillet dhe ku ka më tepër nevojë vendi jon? Kemi parë që mbillin në përqendra urbane, është e domosdoshme aty? Apo duhet përqendrohemi më tepër në zona pyjore? Duhet ndarë në dy kategori. Sigurisht që qytetet kanë nevojë për gjelbrim. Për fatin e keq, tonin përveç qytetit Korçës, nuk mund të them se ka në një qytet tjetër mjaftueshëm gjelbrim. Tirana absolutisht jo, sepse ne shohim për ditë që sipërfaqet e gjelbra të kurën. Pra duhet ndarë në zonat urbane, duhet të bërë gjelbrim me pemë të rritura. Sepse është logjike, nuk mund të presësh 10 vjet derisa një pemë i fidan i vogël të bëhet i tillë. Dhe kështu bëhet në gjithë botën dhe ne s'kemi pse bëjmë ndryshe. Ndërsa mbjellje me qëllim rigjenerimin e zonave të prera, të djegura, të shkatëruara të tjera, ka sa të duash, bazeni i Drinit për shembull, që fillon në Bulqiz, përshkon bashkitë Bulqiz, Dibër, aty gjithë bashkitë e Qarkut Kuk, se përfundon në Shkodër. Ka nevojë shumë. Janë dëmtuara shumë? Janë prerë dhe dëmtuar shumë. Po ashtu bazeni i lumit mat, pra, ne kushdo që u thonë nga fushkruet drejt Milotit, në krahun e djathtëshe, Vargmalin, Skënderbej, po thuj se të boshatirë sërëtërin nga bimësia pjora, pra nga qafshtama deri në Milot, po ashtu Vargmalet që kuvizojnë matin me Dibërn, male i Dejes, malet e Balgjajt, deri në Martanesh, kanë shumë nevojë, po kështu në Juglindje, Erseka, dhe Korça kanë nevojë, sepse atje zjarret masive kanë bërë dëmtimet masive, dhe pastaj, me qenë se përmendëm Vjosën, i gjithë bazeni Vjosës. Ka nevojë gjithashtu? Ka nevojë, gjithashtu, Llogaraja, Karaburoni, janë zonë që po digjen vit pas viti. Gjithë Shqipëria, thuaj. Gjithë Shqipëria paka shumë, pra ne thash, nëse janë ndjekur 400.000 hektarë, sigurisht do të duhet që 400 hektarë të i mbjellë. Po, sa do të duhet për të rikuperuar, u deshën 30 vite për të shkatruar, por për t'i pasur, ajsa kemi, sa kohë do të duhet? Do të duhet 300 vjetë pakën.
Pra, i shtojmë zero dëmit të shkaktuar. Absolutisht, sepse dëmi, keni parasysh, këto njollat që ne shohim nga Tirana në malin e Dajtit, kanë qenë pyje rreth 200 vjeçare. Pra, është djegur historia natyrore 200 viteve. Dhe tani aty akoma nuk është instaluar kjo filizderia apo pemë të reja, sepse është degraduar toka dhe aty ka vetëm barë kërësisht. Por, në gjitha rastet, nëse pylli i djegur është 300 vjeçar, do duhet presisht 300 vjet ta kesh po të njëjtën. Nuk ka asnjë lloj mënyre për ta shpejtuar këtë në ekosistemet sigurisht. Për jashtim bëjnë disa raste kur mbillen ashtu quajtë lloje me rritje të shpejtë. Për qëllim prodhim biomase pyore, pelet, briket për bioenergji. Ndërsa në raste të tjera natyrore, pyjet natyrore duan kohën e tyre. Dekada dhe shekuj që të bëhen. Po Kosto, sa shkon në vit dëmi për djegjen e pemëve, nga djegja e pemëve dhe sa është kosto që të rekuperohet? Shko, kosto për të bërë 1 hektar pyll është rreth 5000 euro. 1 hektar pyll ka 2500 fidan. 2500 pemë vogla. Dhe për të mbjellur 400 hektar sa ne kemi nevojë, thonë që duhen rreth 2 miliardë euro. 2 miliardë euro janë 15% e prodhimit brendshëm bruto. Pra është e pamundur. Edhe BE-ja sigurt na ket pik dobët, e gjithë botat na ket pik dobët, ne s'mund të kemi kur 2 miliardë euro për të investuar në fushën e pyjeve. Por me punë vullnetare, me projekte dhe me programe të përsëritura të vit pas vitshme, ka mundësi që të zbusim diçka nga kjo humbje madhe që ne kemi bërë. Po, brenda qyteteve, zoti Diku, si duhet të përqendrohet gjelbrimi me parqe, sigurisht është parku i liçenit të Tiranës, të shpërndarët vendosura në zonat ndryshme, apo duhet të jetë gjelbrim në çdo rrugë, apo mund të jenë edhe alternimi të dyjave? E mira është alternimi të dyjave. Pemët sa më afër banesave të jenë, sa më afër rrugës, sa më afër këtyre njësive ku të vogla tregtare, stacionet autobusve të tjerë, aq më të përdorshme, më të gjendshme janë. Vjet apo par vjet nuk u bën disa eksperimente dhe u pa që ndryshimi i temperaturës në hije, me atë në diell është gati 15 gradë. Pra këtë bëjnë pemët. Përveç hijes, por oksigjeni. Pra imagjinoni një vend pa pemë, ku njerëzit do duhet shëtisin gjithë me bombë oksigjeni në shpinë, oksigjeni prodhuar në fabrikë. Kështu që pemët janë mundësisht ngjitur me banesën, poshtë pallateve, për rreth pallateve, në rrugë, gjithkund. Veçanërisht, për të rinjt, në shkolla, në kopshte, në qerdhe, është shumë e rëndësishme, sepse një fëmijë i rritur në ambient gjelbër, sigurisht që është më pasionant për natyrën, është më kontribuës e di vlerën e tij. Kështu që gjithkund është, në Shqipëri, gjelbrimi është emergjencë kombëtare në çdo cep që të bëhet. Shpresojmë 2024 do të jetë viti i kthesës madhe. Jo, shpresoj shumë. Ndërkohë, cilat do të ishin bimët më optimale, pemët më optimale për të mbjellë në qytet? Ka disa variante që thonë ndoshta ullinj ose agrume që mund të ketë përfitim edhe qytetari, disa tjerë mendojnë për pemë dekorative. Ju si ekspert, çfarë mendimi ndani? Shiko, nuk ka nevojë për të shpikur asgjë. Gjithçka nga këto perimet dhe frutat që ne përdorim kanë qenë dikur bimë dhe pemë të egra. Por kultivimi, përmirësimi gjenetik kohë pas kohë, dikur me qëllime, dikur pa dashje, ka bërë që ne të kemi këto që kemi sot. Edhe në gjelbrim e njëta logjikë është, pra duhet mjellësh atë që natyra ka bërë aty ngjitur me qytetin. Dhe Tirana për shembull ka kushte shumë të mira për këto për numër të madh dushqesh, ilqe, këto dushqet e mëdha që i shohim për gjithë janë te bulevardi Zhandar. Kuptohet jo palma në Tiranë. Jo palma, sepse ju e pat ato palma që mbollën përgjatë autostradës u than se bëri ftohtë. Po sigurisht që prandaj nuk duhen mbjell sepse bën ftohtë. Në Tiranë bën ftohtë. Po sigurisht një ngritje. Kjo ishte surprizë. Jo, pikërisht pra është gabim, është investim i shkuar dëm sepse nuk janë konsultuar specialistët. Pra ne e dim ato që kanë punuar në pyje, fjala bie, që palma mund mbillet në Saranë, mund mbillet në Vlorë, mund mbillet në Durrës, sigurisht, por jo në Tiranë, apo jo në Librazhë, apo ku di unë, jo në... Jo në Korçë. Jo në Korçë, absolutisht, sepse pema, si dhe njeriu, apo si çdo gjë tjetër gjallë, ka ato minimumin dhe maksimumin e parametrave ekologjike, dhe kur kalohen to, sigurisht që rezultojnë në fakt, u thanë.
Kështu që lloje sa më shumë vendase, lloje të cilat natyra i ka kultivuar për mira vjeçar, këto janë ato që duhet mbjell. Jo lloje që vijnë nga Afrika, po lloje që vijnë nga Australia, nga vende të cilat nuk kanë kushte ekologjike të njëjta si tona. Zotëriku, faleminderit shumë për gjithë sqarimet. Nuk e di nëse Ledioni ka të tjera. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit juve. Dhe të shpresojmë që 2024, siç e thash, të jetë viti i kthesës mbar. Shpresoj shumë dhe shpresoj që televizioni Skan të jetë prezente në aktivitete të cilat konkretizohen me rezultate konkrete në terren me mbjellje. Ne e bëjmë tonën sa herë mundemi, por edhe kjo nuk është e mjaftueshme, kam shtypjen. Sigurisht. Faleminderit shumë.